Përshëndetje, edhe mirë se erdhët në këtë video, tek e cila do të flasim për zhvillimin e fuqisë besimit. Dhe do të japim tre hapa me të cilët ju mund t'i përdorni që ta ndryshoni energjinë tuaj dhe fokusimin drejt gjërave që ju doni. E para është, ju do të mendoni për suksesin. Duhet të mos të mendoni për dështimin. Në punë, në shtëpi, substanca e suksesit, ose të menduarit për suksesin, duhet të jetë rutina e juaj ditore. Do të thotë, duhet të zëvendësoni të menduarit për dështimin me të menduarit për suksesin. Kur ju përballeni me situata të vështira, mendoni, unë do të fitoj. Jo, ndoshta do të humbas. Kur ju konkuroni me dikë tjetër, mendoni, unë jam më i miri. Unë jam më i shkëlqyeri. Nuk ka më të mirë se unë, dhe jo se unë nuk jam i mirë. Kur të shfaqet një mundësi, mendoje, unë mund ta bëj këtë. Dhe asnjëherë mos mendo se unë nuk mund ta bëj këtë. Le të jetë mendimi njështror i juaj, unë do të arrij sukses. Dhe ky mendim le të dominoj të menduarit e juaj, ose procesin e të menduarit të juaj. Të mendosh sukses e kushtëzon mendjen tuaj që të krijoj plane që do të prodhojnë sukses. Të mendosh dështim është saktësisht e kundërta e kësaj. Të menduarit për dështimin ose kushtet të cilat të bëjnë që ta mendosh dështimin, e kushtëzojnë mendjen tuaj që të mendoj mendime të tilla dhe të prodhoj vetëm dështime. Do të thotë numër 1 nga libri Magjia e të menduarit në përmasa të mëdha, ishte që ne të mendojmë vetëm për suksesin. Në baza dytore, ne ta zëvendësojmë fjalët që prodhojnë dështim me fjalët që prodhojnë sukses. Në vend se të mendojmë se ne nuk mundemi, të mendojmë se ne mundemi. Në vend se të mendojmë se nuk ka rrugë zgjidhje, të mendojmë se gjithë ka shumë zgjidhje dhe vetëm për shkak të menduarit negativ, unë nuk mund t'i shoh ato. Edhe në vend se të mendojmë se do të dështojmë, të mendojmë se do të kemi sukses. Tani ta shohim cila është pjesa e dytë. Rikujtoni vetes suaj në baza të rregullta. Se ju jeni më i mirë se sa që mendoni se jeni. Njerëzit e suksesshëm nuk janë Superman. Të jesh i suksesshëm nuk duhet të kesh një super intelekt. Ose nuk ka asgjë që është mistike sa i përket suksesit. Dhe suksesi nuk është i bazuar në fat. Njerëzit e suksesshëm janë vetëm njerëz të zakonshëm, të cilët kanë zhvilluar besimin në veten e tyre. Dhe në atë që ata bëjnë. Prandaj, asnjëherë mos e shisni veten për pak. Do thotë, pika numër 2 është të besojmë në veten tonë. Të besoni në veten tuaj. Mos e nënvlerësoni veten tuaj. Edhe pse dikush ndoshta nga pikpamja tyre ka thënë diçka negative për ju, mos e merrni atë si një
vendim i cili do ta dërgoj jetën tuaj në dështim, ose do ta dërgoj qenësin tuaj të mos besoj në vete. Në qovë se filoni diçka, atëherë ju duhet ta besoni 100% se do ta arrini sukses. Por gjithmonë duhet ta keni parasysh se ju duhet të jepni diçka që të arrini sukses, duhet të shisni diçka që të arrini sukses, duhet të keni një biznes, duhet që të keni një produkt ose një shërbim. Por tek ai shërbim juaj të jeni më të mirët se çdo kusht tjetër. Dhe numër 3, të besoni të madhen. Madhësia e suksesit tuaj është e përcaktuar nga madhësia e besimit tuaj. Në qoftë se ju keni qëllime të vogla, do të arrini qëllimet e vogla. Dhe madhësia e suksesit do të jetë e vogël. Mendoni qëllime të mëdha dhe do të fitoni sukses të madh. Gjithashtu mbajeni mend këta. Idet e mëdha, qëllimet e mëdha dhe planet e mëdha shumë shpesh janë të leta. Sigurisht nuk janë më të vështira se sa idet e vogla, qëllimet e vogla dhe planet e vogla. Prandaj, kur ju më pyesni për qëllimet vogla të cilët doni t'i arrini, unë ju them se është e lehtë. Nëse ju më pyesni se unë dua të hy në një punë tek e cila do të marrë një rok 300 euro, kjo është diçka shumë lehtë e arritshme. Ose tek e cila do të marrë 500 euro, edhe kjo është shumë shpejt e arritshme, por është një qëllim shumë i vogël. Sepse ju e limitoni aftësinë tuaj të jashtëzakonshme që të jetoni jetën të cilën ju e ëndrroni. Këtu shkruan se zotri Ralph Kordiner, i cili ka qenë drejtor i General Electric, e ka thënë këtë njëherë në konferencën e leadershipit. Ne kemi nevojë nga çdo njeri i cili ka aspirata për leadership. Ne kemi nevojë për atë dhe për kompaninë e tij. Dhe për caktim që të ai të ndërmerë një program personal të zhvillimit personal. Askush nuk mund të jep urdhër njeriu që ai të zhvillohet. Edhe në qovë sa i qëndron pas, ose lëviz për para, në cilën do çështje, ose në cilën do specializim të aplikimit të këti personi. Sepse kjo është një punë, do të thonë zhvillimi personal, është një punë e cila kërkon kohë, kërkon punë dhe kërkon sakrificë, dhe të cilën askush nuk mund ta bëj për ju, përveç jush. Do thotë këshilla e zotri koordinerit është shumë e shjuar dhe praktike. Prandaj, jetoni në atë. Do të thotë ai ka thënë se ne kemi nevojë për njerëz të cilët aspirojnë leadershipin dhe janë të gatshëm
që të marrin hapat e zhvillimit personal. Ai person i cili ka arritur majat dhe që udhëheqë ose është në postet udhëheqëse ose në management ose në shitje, në aktrim, në punë të ndryshme me shkrime, do thotë, cili do qoftë personit të cilin ju e shikoni se ka arritur majat e suksesit të tyre, qoftë ai shkrimtar, aktor, prezentues, ose biznesmen, ata gjithmonë do thotë kam patur një plan me të cilin janë vetë zhvilluar. Kam patur një plan me të cilin janë vetë zhvilluar dhe janë rritur. Pse është e rëndësishme kjo? Nga se kur ju filloni dhe mësoni, në I Empower për shembull, energjia juaj ndryshon dhe frekuenca e rezatimit tuaj ndryshon dhe ju tani arrini që të keni kontakte me njerëz të së njëjtës energji. Qoftë ajo energjisë e cila nuk prodhon sukses, qoftë energjisë e cila prodhon sukses. Kjo pra ishte ajo që doja të ndaj sot me ju. Një libër i mrekullueshëm, libri Magic of Thinking Big. Ka magji në të menduarit në përmasa të mëdha. Unë jam Moza Thaçi dhe shihemi në suksese.